بحب أوجه شكري الجزيل للحكومة الكوسوفية ولوزارة الصحة الكوسوفية. Unë kam një vajzë të vogël e cila ka lindur me problem në zemër. Në këtë rast na ka ndihmuar shteti, e ka marrë vajzën, e ka dërguar në spitalin më të mirë ku është operuar. Unë i falenderoj të gjithë mjekët që janë kujdesur për vajzën time. Në këtë rast jam shumë e ndjeshme sepse në shtetin tim prej nga vi nuk ishim mundur të bënim as gjysmën që e ka bërë shteti i Kosovës për vajzën time të sëmurë. Unë jam takuar edhe me presidenten Vjosa Osmani, të cilën e kam falenderuar shumë për trajtimin e vajzës sime nga ana e shtetit të Kosovës. Tash vajza është shumë mirë me shëndet. Vlen të theksohet se vajza kur është operuar i ka pasur 8 muaj, ndërsa tash është 3 vjet dhe gëzon shëndet të mirë. وبتعمل رياضة وأمورها الحمد لله ممتازة جدا كأي طفل طبيعي.